Mitësoria Tirana Vlaznia e planifikuar për të premtën në kërë qytet nuk do të luhet, ka qenë ekipi Bardhe Blu që ka njoftuar për pamundësin e zhvillimit të një përbalit të tjil, nga që për momentin nuk ka të gachem një numër të konsiderushen futbolistësh. Në këto rëthana, drejtuesit ku që Blu janë vend me njërë në revizje për të gjithë një kundërshtar tjetër dhe ideja ka qenë për të përbalër me një skuadet fort, nda të cilës do të shikojnë gjenë realet të skuadet e tyre. Dhe në fakt e kanë gjithë me njërë kundrështarin. Vlaznia do të përbalët me ekipin fituës të kupës Shqipëris, në një kustisht të dhe të superkupës. Durrës me Teuten. Mitsoria do të luhet tani në orën 16 në stadiumin Nikodovana të Durrësit. Me këtë skuadën në fakt, ekipi shkodran është përballur dhe për para 20 ditësh në Puk. Dhat Mitsore e patën fituar dosaket me rezultat 1-0, por duhet thënë se në atë ndeshje ekipi shkodran ka patur shumë probleme. E para, futbollistët sapo kishin nisur stërvitjen dhe nuk kanë patur gjendjen e duhur fizike. Dhe e dyta, ajo që ka është më rëndësishme, kontingjenti i skuadrës ka qenë pa plotësuar sepse në fushë nga blerjet ka qenë vetëm Macedonasi Isaevski. Për këtë arsye, takimi nesëm do, bërdaric, do të jetë një test shumë i rëndësishëm dhe trajneri Bërdarić do të ketë mundësinë të shohë gjën realit vëllaznisë tashmë përpara nisjes së kampionatit. Kjo do të jetë miqësoria e për ekipin shkodran, teksa në pesë parat kanë fituar 3, barazuar 1 dhe humbur 1.